Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Familia e Meritonit nuk duan Elnisën, vëllai i saj të fundit reagon pas veprimit të vëllait të Meritonit. Pas situatës së ndodhur mbrëmjedhshme në spektaklin e Big Brother VIP, ku vëllai i Meritonit nuk pranoi të takonte Elnisën, janë ngritur shumë dyshime nga audienca. Sipas tyre, vëllai i dha Meritonit një mesazh të qartë se familja nuk është dakord me lidhjen e tij dhe të Elnisës. Sa kaq në puntatën e fundit në fan club ka qenë i ftuar vëllai Elnisës për të folur rreth kësaj situate. Në të tjera ai u shpreh se nuk mund të jap një përgjigje të saktë, kjo sepse nuk e njeh personalisht vëllain e Meritonit për të kuptuar veprimin e tij, ama ai mendon se emocionet mund të kenë mbytur mënyrën e tij për të shprehur. Pa shumë emocione dhe ndoshta ata kanë mbytur mënyrën e tij të rinorit që të shprehet. Po do kisha hyrë unë do e kisha takuar Meritonin. Nga anë tjetër, moderatorja Engjina Sufi bëri me dije në fillim të programit se pak minuta më parë pjesëmarrja e vëllait të Meritonit ishte konfirmuar, ama me sa duket, më pas ai ka refuzuar të përballet me vëllain e Elnisës në studio në Fan Club. Jepni mendimin tuaj, si e kuptuat ju reagimin e vëllait të Meritonit, dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.